Faleminderit, kryetare! Atëherë, unë po i prezantoj të tria amendamentet tani. Amendamenti i parë ka të bëjë për vendosjen e një fondi 2,54 miliardë lekë për dhënien e pagës së 13-të të gjithë mësuesve të arsimit parauniversitar. Ka qenë, në fakt, një kërkesë e vazhdueshme e sindikatave të mësuesve, por edhe e mësuesve, dhe është e pakuptimtë që Shqipëria të mos ndjekë një standard edhe evropian, ku mësuesit në fund të vitit marrin pagën e 13-të, që është një pagë e barabartë me pagën e tyre që marrin gjatë gjithë vitit. Pra, çdo mësues merr pagën që i takon, sipas pagës që paguhet. Propozimi vjen me synimin fillimisht që të rrisë motivimin profesional të mësuesve, të vlerësojë rolin e mësuesve në formimin e brezit të ri, të përmirësojë kushtet ekonomike të mësuesve, duke ulur dhe atë që është presioni financiar ndaj tyre, të reduktojë largimet nga profesioni i mësuesve, sepse ju e dini shumë mirë që ne kemi deficite të mësuesve në disa profile dhe ky do të ishte një motivim. Sigurisht, futja e pagës së 13-të përbën një instrument motivues dhe përforcues të cilësisë së arsimit, ndikon në rritjen e cilësisë së shërbimit që marrin nxënësit, në stabilitetin financiar të mësuesve dhe është në përputhje të plotë, zonja kryetare, me Strategjinë Kombëtare të Arsimit, që parashikon rritjen e cilësisë së mësimdhënies, me objektivat për rritjen e pagave që thotë qeveria (paga e 13-të do të motivonte stafin arsimor). Sigurisht, unë mendoj se ky amendament do të ishte konform të gjitha praktikave të vendeve të Bashkimit Evropian, të cilat e praktikojnë për të motivuar stafin dhe për të rritur cilësinë, që punonjësit e sektorit publik të marrin në fund të vitit shpërblime vjetore, bonuse apo paga. Në këtë rast unë kam zgjedhur në propozim pagën e 13-të, sepse ka qenë drejtpërdrejt një kërkesë e të gjithë mësuesve të arsimit parauniversitar.